Hoje salam aleikum. Aleikum salam. Një video ka qenë virale këtë ditë, një intervistë një qytetar thotë nuk besoj në ringjallje. Kena me vdekje dhe s'ndodh më asgjë. Si e komenton këtë? Kështu dëgjohet shpesh te disa tri dhe te disa treja, nuk po them te më të vjetrit ton, por te tri dhe te treja shpesh herë kur ato janë larg besimit dhe larg asaj që neve na mëson feja, nuk është edhe habi që ti dëgjojmë këto fjalë. Edhe ato të cilët besojnë si musliman, por edhe ato të cilët e kanë besimin e tyre ndryshe prej muslimanëve, këtë rast krishterët, çfarë do krishterit ta pyetish, ato e besojnë ditën e fundit dhe e besojnë ditën e ringjalljes. Si besim krishter, në si musliman dhe si besimtar, e kemi prej kushteve të besimit ta besojmë ditën e fundit dhe ditën e ahiretit, ose me fjalë të tjera ditën e ringjalljes. Sikurse çdo fëmijë i vogël të na në shkup, por edhe më gjërë, nga fëmijëria, nëna dhe baba kanë eduku fëmijët e tyre që të besojnë islamin dhe të besojnë imanin. Kushtet e imanit ja u kanë tregu se janë 5, kushtet të imanit janë 6. E prej këtyre 6-ve është edhe pika, edhe kushti 6 është ringjallja. Kjo kategori e njerëzive të cilët thonë se na nuk e besojmë ringjalljen, këto kanë problem me besimin e tyre. Këto kanë problem me praktikimin e fejës e tyre, por atë edhe vezvesja e tyre, nga smimet e tyre të cilët ja u banë shejtoni, këtyre njerëzive të cilët mohojnë ditën e ringjalljes, ose bile disa për tyre thonë, a ka orë diku i shpreja që e neve të nga të regon, se si është atje, kjo është vetëm se një mohim. Ne ju themi, ata njerëz të cilët e mohojnë ditën e ringjalljes, dalin prej besimit, dalin prej imanit. Por nëse e ka me ignorancë dhe padije, ju themi, ejani, mësoni islamin, mësojeni besimin, sepse ju me këto fjalë, vetëm se e keni shkatru vetën e juve dhe e keni ngushtu gjoksin e juve, keni ngushtu shpirtin e juve, keni ngushtu zemrat e juaja me fjalët të cilët jeni duke i thonë. Pra, degenerimi, jo udhëzimi, në këtë rast humbja, këtë rast shkatrimi, nga vjen kur njeriu nuk e beson atë të cilën Zoti neve na mëson në Kur'an. Përderisa na e besojmë Zotin, e besojmë pejgamberin, i besojmë librat, i besojmë engjëjt, i besojmë melaçet, besojmë edhe caktimin e Zotit, por besojmë edhe në ditën e ringjalljes. Besimtarët e kanë të obligueshëm dhe të patjetërzueshëm ta besojnë ditën e ringjalljes. Po, askush nuk e din se si është ajo botë, por na e besojmë këtë botë dhe të besojmë botën tjetër, sepse kështu neve na mëson Islami, kështu neve na mëson Kur'ani, dhe na ju themi trive tonë dhe trejave tona të mësojnë apo të lexojnë diç për fejen e tyre, për besimin e tyre. Prapë edhe po thamë, për besimin e tyre, çfarë do besimi le të ketë? Sepse çdo kush që beson diçka, e ka patjetër ta beson edhe ditën e ringjalljes apo ditën e amshushme, apo botën e amshushme. E këtë rast edhe besimtari, edhe muslimoni e ka të obligueshme ta beson këtë ditë dhe ne i këshillojmë tri tonë dhe treja tona, të cilët her pas her ato din të devijojnë nga ajo rrugë e cila është rrugë e vërtet, leti kthehen islamit dhe leti kthehen fejës së Zotit të pastër, edhe ati do ta gjenë rahatin, ati do ta gjenë qetësin, ati do ta gjenë shpirtin e qetësuar dhe zemrën e rahatuar, edhe do ta besoje edhe atë ditë ku do dalim para Zotit, pra në ditën e ringjalljes. Kështu që lutim Allahun ndër xhelal që të rriton Allahu t'i udhëzon, ka rruga e drejtë të përparojnë, edhe inshallah me faqe bardhë dhe me zemër të bardhë të dalim prej kësaj bote dhe të shkojmë te Zoti ashtu siç është i kënaqur Zoti me ne. O zindërum, besuam apo nuk besuam, ringjallja si proces do të ndodhë. Si ndodhë ringjallja? Faktikisht, kur besimtari del prej kësaj bote, na themi ka vdek njeriu. Po. Por na mund të themi edhe nuk ka vdek, por ka ndru jetë, ka ndru stacionin. Nga ky stacion, ka shku me një stacion tjetër. Unë shpeshherë kom thonë, njeriu kalon në për 4 etapa, ose njeriu me fjallë të tjera i ka 4 jeta. Sepse shpeshherë kur parashrohet pyetja sa jeta i ka njeriu, themi 2 jeta. Kjo jetë dhe jeta
ahiretit. Por ne i themi, për me kuptu më mirë, nuk jenë dy jeta, por jenë katër jeta. Jeta në barkun e nënës ne kemi haru, për zë kush ka jetu. Nën muj është caktimi, dhe nën muj është ajo jetë. Pas nën mujve, kër kemi dalë në këtë botë, kemi qajtë. Edhe kjo botë sa është, është atë sa ka caktu Zoti. E për nga mirë a.s. thot, jeta e njëriut në këtë botës ndërmet 6 dhejtave dhe 7 dhejtave. Mund të shkon edhe para 6 dhejtave, mund të shkon edhe pas 7 dhejtave. Por nuk ka qare dhe e ka të patje të rësushme ta që janë vdekja. Edhe të del prej këti stacionit të kësaj bote dhe të kësaj dënjoje, të shkon me një stacion tjetër e cila është bota e tret, apo jeta e tret, e cila quhet jeta e berzas, ose hajatul berza. Kjo jetë nuk është kjo botë, as nuk është bota e ahiretit, por është ndërmjet kësaj bote dhe botës e ahiretit, quhet jeta në varr, ose hajatul berza. Kjo jetë nga Ademi a.s. deri sot dhe deri në ditën e gjykimit ekziston jeta në varr. Edhe thot pejgamberi a.s. ai varr për njeriu ose është një kopsht prej kopshteve të xhenetit, ose është një grop prej gropave të xhehenemit. E tash nëse ka shkuar me besim në Zot, inshallah do të jetë një bavçe dhe një kopsht prej kopshteve të xhenetit, dhe nëse ka qenë mohues dhe nuk ka qenë besimtar, do të jetë varri një grop prej gropave të xhehenemit. Kjo është stacioni i tretë, edhe stacioni i katërt tash ku do dalim para Zotit në ditën e gjykimit. Atëherë ose do të jemi nga ana e majt për nga xhehenemi, ose do shkojmë në xhenet. Edhe kjo jetë është jeta e amshueshme, jeta e përgjithmonshme, jeta e ahiretit, ai cili, sikur se tham, ka shku me besim të plot në Zotin e vërtet, do shko në xhenet, dhe ai cili ka shku pa besim, do të jetë përgjithmonë në xhehenem. E tash, jeta e berzash është jetë e panjohur për neve. Jeta e ahiretit është jetë e panjohur për neve. Por besimtari e beson të panjohurën, besimtari e beson gajbin, besimtari e beson atë që është e mëshefët, sepse do sejnë dhe Zotin e kalon të mëshefëta. Na e besojmë Zotin edhe pse se kemi pa, na e besojmë me laqet edhe pse se kemi pa, na e besojmë edhe pejgamberët edhe pse nuk e kemi pa. Gjithë kushtet e besimit janë për neve të padukshme, por na i besojmë, por atë edhe quhet besim. E besimi është i thellë në zemër të besimtarët, pra e besojmë edhe ditën e ahiretit, e besojmë edhe ditën e ringjalljes, e besojmë jetën e kësaj bote dhe besojmë se një ditë do shkojmë edhe në jetën e amshueshme. E tash, përgjigje të thella për atë jetë nuk kemi, por pejgamberi sallallahu alejhi wasallam na i ka tregu disa isharete ose disa shenja apo disa etapa se si do të kalon njeriu në jetën ose në botën e ahiretit. Duke filluar nga jeta në varr, pastaj ringjallja prej varrit, pastaj është haudi, pastaj është ura e siratit, edhe jenë disa etapa të cilët jenë të përmendura në për hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah shpëroftë. Amin.